Albin Kurti çka ka bo? Premtime boshe. Mes të qeverisë Kurti dhe qeverisë Haradinaj, kush mendon se ka punuar më mirë për zhvillimin e vendit? Kurrnjoni. Po sa e dëjë ky? Adamo. Të go. Pse? Çka, ma thu ma gjëndësisht? Pse? S'ka sheh diçka të mirë? Ju si shini? Unë kuna i brendimit sa s'do po. Sa? Para kanë hi, kanë dalë. Ku je, që? Albin Kurti çka ka bo? Premtime boshe. Po, për mu. Po qeveria e zotërit Haradinaj? Më herët? Ai, s'ka najtë shumë për shtet. Nuk ka najtë shumë. I nderum, në zgjedhjet e ardhshme që do të mbahen në Kosovë, mes Lumnir Abdixhikut, Bedri Hamzës dhe Albin Kurtit, kush mendon se meriton të jetë në krye? Unë për sa jam Kosovë, mu është ashtu, unë për pos Ibrahim Rugovës, mo hoci që. Ja kom thonë edhe jo se Osmanit, po Edhe pak aty jemi zhgënjy. Pse, a na thuaj? Pse, ja vë votoj këto, se votoj atë apet pa dhe pibojnë që sane. Me që në në LDK, si e shina, a mendon që Vjosa? Jo, konë, thash, tash që më kërkon. A mendoni që Vjosa Osmani do të kthehet në LDK përsëri? 100%. Ku ku ka Zogi flutur, ja, pe shkon strofull vetë. Ju si me që po jetojshi edhe jashtë vendit, në Kosovë, kush mendon se meriton si figurë të jetë në krye të presidentit? Kush është ajo figurë që? S'muj me thonë, kur farë, ka për një për shaj tjetë, tonë, për mu, tash më së jo, si për thonë, a është është, që ju jetoni, këtu e dini ma mirë se na, a është është. Faleminderit. Ditë me thonë gjithçka, po sa ma si, një si sa si tu, po, s'kanë punu kurgjë. Tana partitë i kanë pushtet, asnjë s'mund të thonë se kanë shku në fëmijë në perëndim, po moshën 30 vjeçare tash i kanë përbi gjallë, e? Di kur e kanë mirë edhe kur e keq. Kur ka qenë mirë? Mirë. Kur ka qenë? Kemi menu mas luftës se do të lulëzoj ky vend. Ja po dim si konë kemi pas okupator, a për konë azin këthuj krejt bumerang të shti. Çfarë mendimi ke se e përmendet luftët për ish ushtarët e UÇK-së? Ata i kanë lavdatat më të mëdha. Që Ramush Haradinaj, për shembull, është hero i gjallë. Ato e din s'ka kush si jam hanë. Për ato i përkulna para kombe. Për ato tjerat. Po të konë dhe shkollë pak se. A mendon që është i dështuar politikisht? Jo. Politikisht? Jo, është kështu ma i drejt, është ma shtrimi, në është edhe vetë vetën e ka sakrifiku, shkaki dhe tjerëve, po. A e konë edhe me Albinin, e dini edhe vetë jo. A konë? Kanë bo protesta, naj, naj, po, diçka më thënë.